Sedat, por i rikthehemi edhe një herë tjetër ambientit ton këtu në Tiranë, në Shqipëri se çfarë ndodh. Sikundër unë thash përpara viteve 90 duket se i kemi preferuar shumë veçanërisht qytetet e caktuara, siç janë siç është Shkodra apo Korça, vërtet që i kanë preferuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Ndërkohë që duket se së fundmi kemi një iniciativë goxha të mirë edhe në kryeqytet. Për të gjithë miqtë që kanë qenë të vëmendshëm dhe kanë kaluar përpara sheshit të rinia, duket interesante sepse aty janë nisur disa bicikleta flotë ngjyrave të këndshme. Ato ndoshta mund të gjejmë edhe në kënde të ndryshme, kështu që po kalojmë një herë në këndin tjetër ku më pret Enet Mato. Përshëndetje dhe mirë se ka ardhur Enet. Drejtues i Ekovolis. Tani, flasim pak çfarë për këtë iniciativën, si të ka lindur ideja. Ju falenderoj jashtëmase për gjithë përgatitjen mjaft profesionale të prezantimit të biçikletës, mjaft logjikuese. Do ishte shumë e nevojshme që kjo të ndodhte në vazhdimsi në median tuaj, qoftë në emisionin tuaj, por edhe në emisione të tjera, sepse ka një përqasje shumë pozitive në publik, ka një përkraje dhe nga qytetarët e Tiranës të një ndërgjegjësimi dhe një mbështetje ndaj biçikletës. Ajo që na habiti në ditët e para të shërbimit e Ekovolis në terren, ishte pikërisht përkraja që i bën qytetarët e Tiranës sajnisme. Përpara se të shkojmë te përkraja, flasim pak sa lind ideja. Duke që në kryeqytet kanë munguar për një periudhë goxha të gjatë biçikletat, nuk është se ishte një kaq shpesh. Ideja erdhi më shumë si nevojë një mënyrë lëvizje alternative. Do duke parë që qendra e Tiranës është shumë e vogël për të qarkulluar, qoftë në makina, qoftë edhe për të kryer punë, si thua, në distanca vogla me mjete siç është makina. Atëherë lindi ideja që bicikleta, duke qenë shumë më praktike, shumë më e shpejtë, ekonomike, duke sjellë dhe shumë nga përfitimet që ju paraqitet më parë, shëndetësore, psikologjike për njerëzit, u pa që ishte një nevojë, domethënë ishte një antistres i orëve të tëra të bllokuara në trafikun e bllokut apo në trafikun e bulevardit, ishte një gjë shumë ekologjike për sa kohë që ne shohim që ajo re tymi dhe dioksidi karboni që krijohet në bllokime të trafikut, qoftë në bllok, qoftë në pikat kyçe të udhkryqet kyçe të Tiranës, është një tmerr i vërtet edhe për kalimtarët. Në ndryshe mund të jetë për dikë që është brenda makinës, që ndes kondicionerin, mbyll xhamat dhe rri qet e qet pret, ndryshe është për dikë këmbësor që do kalojë aty apo dikush tjetër me biçikletë, qoftë për fëmijët që është shumë e rrezikshme, qoftë edhe për gjithë pa përjashtim. Lindi si nevojë e një aktiviteti fizik për të rinjtë sidomos. Do të thonë, kishte pak hapësira për të ndërgjegjësuar një moshë e cila e ka përdorur gjithë jetën biçikletën, siç është mosha e prindërve tanë, cilët e kanë pasur mënyrë lëvizje diku. E kanë shijuar. Dhe e kanë shijuar në ato rrugët e boshta nga makinat të Tiranës. Sepse ishte vetëm një transport. Sepse ishte pak alternativa kishte për sa i përket makinave. Ka qenë diçka që ata e kanë shijuar dhe shumë prej tyre vazhdojnë ta përdorin dhe sot me po të njëjtin vendosmëri, pavarësisht trafikut, pavarësisht kushteve që janë më të vështira. Por duhet të jenë në numër. Tani mirë, biçikletat i kemi prezente në kryeqytet, fal kësaj nisme që ju keni ndërmarr. Rrugët ku i kemi? Dhe tani ka funksionuar shumë herë në Tiranë që duhet të krijohet një frymë, duhet të krijohet një komunitet, duhet të krijohet një lëvizje, e cila, si thua, përfaqëson interesat apo ato nevoja që ka një grup njerëzish. Në rastin tonë, ne po mundohemi që të krijojmë një frymë, një lëvizje, një kulturë të bicikletave, po mundohemi që të zgjerojmë një komunitet përdorues të bicikletave, qoftë nëpërmjet nismës Ekovolis, qoftë nëpërmjet nismave tjera që kemi ndërmarr gjatë këtyre kohëve, me idenë që ky komunitet vi duke u zgjeruar, ky komunitet të qartësoj ato nevojat e tij, siç është një nevojë shumë e rëndësishme është korsia e bicikletave, një nevojë shumë e rëndësishme. Por që nuk e shohim. Pikërisht. Nuk e shohim thua se fare, duket tërë zakonisht shumë e vështirë nëse ndërmerr iniciativën për t'i dhënë bicikletës, për ngar bicikletën në rrugët e kryeqytetit. Është pak aventureske për momentin, për sa i përket ditëve të normale të punës. Në qofse në fund javë mund të vizë qofë nga parku, qofë në për zona interesante që ka hapësira për këmbësor dhe për bicikleta, gjatë për ditës është pak më e vështirë në trafikun e rënduar, në lumin e njerëzve që kalojnë sa majtas gjatë të trotuarve, por jo e pa mundur. Unë e shoh shumë në aspektin praktik vetë personalisht,
që një njëri pak sportiv, një njëri i cili do t'japi një model pozitiv që edhe me këtë situatë mund të lëvizet me biciklet, e gjen shtegun e ti. Pavarësisht sa e vështirë, por që jo e pa mundur. Absolutisht që duhet dikush që në një farë mënyrë të çaj shtegun, t'japi atë modelin dhe frymën pozitive, që dhe tjerët deri diku ta gjin të hapur këtë shteg ose të jenë më të lehtë për të lëvizur. Në nëse një grup njerëzish janë në vërtet apasionuar dhe besojnë që bicikleta duhet të jetë alternativë lëvizjes në qytet, janë këta njerëz që cilët japin atë shembullin dhe modelin e tyre. Nëse flasim konkretisht, cilat janë disa nga rrugët e qytetit, të cilat ju do t'i sugjeroni në fakt për të zgjedhur si alternativë jo vetëm për arkim, por mbi të gjitha edhe transporti bicikletën. Ka ndodhur ajo që në ditët e para të shërbimit të ekovolës në teren, ka ndodhur ajo që ne kemi këshilluar, qoftë parkun e Liçenit, qoftë ato rrugët pak më të qeta, rrotull parkut Rinia, bulevardi ka një hapësirë të mjaftueshme për të lëvizur me biçikletë pa u rrezikuar. Ka pas pësaj shumë njerëz cilët nuk kanë pas nevojë për këshillat tona, për sugjerimet tona, por i kanë marrë biçikletat dhe kanë vazhduar punët e tyre, dikush në punë, dikush në shtëpi, dikush për të bërë një shpenzim në pazare të zakonshme, por Liçeni ngelet për momentin destinacioni kryesor kur marrin bicikletat. Në shumicën e rasteve njerëzit marrin bicikletën, shkojnë në parkun e Liçenit, aty organizojnë një pedalim të shkurtër rrotull Liçenit dhe pastaj akomodohen bus parkut. Personat që kanë qenë më të interesuar, nëse referohemi me grup mosha, ajo që kanë shfaqur interesin, edhe pse pak ditë kemi që kemi prezente, duhet të thënë kjo. Në mënyrë të përgjithshme është përkrahur nga të gjithë. Ëh, është përkrahur qoftë nga prindrit tan, në moshë e prindërve tan, është përkrahur qoftë nga një moshë pak më e mesme, cilët e kanë biçikletën si alternativë punës, alternativë fundjavë, alternativë sporti. Por ajo që na biti shumë ishte edhe përkraje që i kanë bërë trind. Nuk e prisnim një përkraje kaq të gjerë. Ndodhi që ditë të para stacioni kishte pak bicikleta për të ofruar, sepse trind edhe nëpërmjet tyre mediave sociale siç është Facebooku etj. Ishin informuar për këtë nis, ne kishin përqafuar në Facebook dhe tani kishte ngelur ta përqafonin dhe në teren të stacionit. Janë shumë trinë që e përdorin, dikush për fund javë për të dalë një shëtitje nga Liçeni apo diku, dikush tjetër edhe për punë të përditshme, ka shumë që sot ishte, si thua, ditë e martë, që nuk ishte domosdoshmërisht ekskursion apo piknik nga Liçeni, dhe kishte prapë shumë trinë cilët po lëviznin poshtë e lartë për shkolla, në përpunë, në përgjëra, me ekovolës. Të zgjedhur bicikletën. Ka një kosto? E cila është? Të bëjmë një... Pika e fort e bicikletës, përveç shumë të mirave mjedisore, shëndetësore, psikologjike, që ju profesionalishtit i përmendët gjitha, ka një përfitim të madh ekonomik. Një nga pikat e forta që ne mendojmë që kjo do përqafohet mas nga trind, është buxhetet e vogla të një studenti për të mbajtur një makinë. Do të thotë një tmerr i vërtet për aq efikase sa që është makina për të lëvizur në qëndër, me shpenzimet që ajo ka, qoftë me karburantin, qoftë me taksat, qoftë kostot e parkimit, qoftë koha që t'i argjon në trafik i blokuar, dhe ndotja mjedisore e cila dhe ajo ka një kosto, një faturë ekonomike. Do me thënë, ka një kosto minimale, cila është, një që mund të flasin konkretisht në shqipa? Kostoja minimale e bicikletës është një mirëmbajtje që në shumicën e rasteve njerëzit e bëjnë vetë pa një kosto. Do në të blesh një bicikletë sot, kushton jo më shumë se një serbator makine. Do në ajo... flasë për bicikleta që vlenë, por në që se i drejtojnë një... Në rastin e ekovolisit, bicikleta është e dy mënyrave. Ka abonim në momentin që antarësohesh dhe merr kartën e ekovolës, në këtë mënyrë ke mundësi që ta përdorësh gjysmë moshën e parë falas, pastaj ka një rritje progresive të tarifës.